Zotja Libeja në këtë rast është pak i ndryshëm nga Roland Beko, për shumë se zotja Roland Beko në të kaluar në dhe në vazhdim që ka pas një frim gjithmonë antikoformizmi në bombë politikë. Do e kaluem dhe të Zoti Beko. Po, Bacon. ndërsa slogani i tyre, slogani që këto më ndojnë që do të japim frimare gjithë, këshu e kanë konceptu, do të japim frimare gjithë skenës politike, duke arriti i mundin në gjithë. E kanë qile, kartën morale për të dhamë frimare jo, gjithë jo, skenes? Jo, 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 Tashi, shi më vjen keqë që e thamë, së së dojë atë futesh, janë shumë modeli keqë. Përfaqëson një model të, të, të autoritarizmit, po një model ekstrem të dhunimit, parimeve, regullave të lojës, ekstrem fare. Dhe më nuk kam, nuk, nuk, as nuk po, kam, po, as nuk, nuk po e kisha, nuk do futem, të as pjes, nuk po. e kisha imaginu dojë në i herë do, që po dhe nuk më ka shqetsu faktit se pse këto e kanë bërë. ajo që farë përfajson grupimi Alibejet po më për mu më, më shetson të faktis se si ka mundësi që i kanë dhunu demokrat dhe në këtë ditë që asë nuk flet, nuk kanë kurajet qonë, se dhe mundësi e pranojnë demokrat për i ko ka gjatë një dhunim. Nuk mund të thush të isha budala unë gjash vjetë, që më tëtë që më dhunë e, e shikoni të mundë që më rikëthimin e Zotit Basha? Po shifë më ajo është që është e atyre, mund të shkojnë të rikëthejnë, kanë një vendim gjysor, vendim, nuk kanë vendim gjysor, pra, kanë një vendim, vendim gjysor, që e ka lënë situatën, pezut, Për gjykim, nuk është gjyku çështja, sepse po gjykohet çështja, kuptohet, jeni sigurt që askush një gjykatës nuk mund marr vendim kundra një fakti të tashmë të bërë prezant. 11 ditorri dhjet ishte shumicë i zgprëzimin e modelit basha. Njerëzit e ngatrojnë në 11 ditorrin me më, me me këtë që ndërtoi Berisha, me modelin e vet. Jo, ishte njëherë për të rozu këtë, çfarë ndodhi. Pra, gjithë këto skandale dhe gjithë të tyre regullave që ndodhin partin demokratikë, në konkludun me një më dhjetë vjetor dhe demokratu që në të ndodhë të arzojmë të fillojmë një rrugë tre. Dhe këto mundësi e mori Berisha, iniciativën e adhanë Berishës dhe njerëzve që e, e, e ndoqen në pas. Edhe unë kam qenë që duhet demokratizu, sepse unë nuk mund të i që adorë ga kërkesat e mija, supozim, të të vjeqare, në fund pëse fillojë të i kërkojt njët atë gjera dhe Berisha, unë në rrëshoj që ndrypë. Që për, për parime nuk ka të bëjë me individin, Pavarësisht kush i thot ato, ti ke qendrimin tan. Dhe kjo ndodh, ja, kështu që këtu duhet jemi të qartë, që ato të fshehur pas e, një vendimi momentar, do të thonë ato mund të bëjnë të gjitha. Problemi është sepse ato do ballafaqohen me elektoratin. Dhe në momentin që ballafaqohen me elektoratin dhe marrin një përqindje të caktuar, a i, i pastaj rezultati flet vet. Për më tepër është kjo, që ato në momentin kanë për momentin kanë ndërtuar një ë do të thonë akuzë të tilë ndaj atyre që do votonin rastin konkret ba, e, si, i si e bashkimi profitore që e kanë këtë. Bashkëfitojnë. Bashkëfitojnë. Bashk po, se se kanë fiksu dhe të si. Bashkëfitojnë. Dhe në momentin që ato ndërtojnë një akuzë që ti do votosh për i lirmetën, një demokrat ka drejt, po të këmë ti mund të zona ime që do votoj, se ti nuk mund të, të, të ndërtojsh surmin copa-copa, në të ramë po, me një Kjo, zona në të një zonë. Kjo e këtë janë pa qartë, si këtë janë të përgjigjeve të vetë. Se, se gërë, por, po, pa. këto po të ishin deri tash i ta do ishin ok, ja? Deri në këtë situatë, në që ose do kishin 6.1 një kandidat dhe 6.1 lista për këshilë. Do ishin ok, pa varsit se si do ishte rezultati. Po do ishin ok, se ne pretendojmë që jemi shumic. Deri me 14 majtë do ishin ok. Pas 14 majtë prapë fillon dhe bëhet analiza rezultatit. Pa, po do kishtë po, një tregu që jure në garë. Këto kanë tregu kan se janë minërë që në startë. Dhe më e forta nxirrni një argumenta absurde që u kërcënuan. Nuk mund thuash ti u kërcënova sepse në qoftë njerëzit tu. si u kërcënuan? U kërcënuan me jetë, me çfarë? Cili është lloji i kërcënimit? Dhe dyta, ora janë njerëz që kanë qëndrueshmëri politike. Tani unë do të thoja edhe diçka. Që nuk, nuk funksionon në politikë. Un... Ti thua më kërcënua sikur nuk qëndron më pastaj se ke marrë një ajo ajo që është edhe më e rëndësishme është që nuk mund gënjesh kështu, sepse un kam miq edhe në krahun tjetër, Dhe më në kraun e... Si në grupit e zotit... Berisha dhe në grupit e, zotit Alibeja, i kam miqë dhe i di. Më di 4-5 raste që i ka heqë kërësia, mos kanë fare.